E parashikues të dashur të televizionit Shenja, si çdo ditë dhe sot takohemi me pjesën e tëftuarve. Si çdo ditë ju sjellim do të thotë mysafir me profile të lloj-llojshme, duke diskutuar kështu tema të ndryshme. Po sot do flasim për një, si themi, risi që me vite ka ngelur peng, por që së shpejti do realizohet. Bëhet fjalë për ansamblin shtetëror nacional shqiptar. Për diskutuar për më tepër, për kushtet, për këshillin e gjithçka tjetër që mendohet, për fondin do të thotë edhe gjithçka tjetër, kam të ftuar sot në studion e Paraditës zotri Emin Gaxha. Nuk di ç'të them, nuk di do të thotë si ta definoj këtë zotri, sepse me profesione të ndryshme, që nga arkitektura, që e ka profesion kështu të më përzemër, koreografe, menaxher i djalit të tij tashmë që njohim këngëtarit Adrian Gaxha, e shumë laramani tjera. Zotri, mirëserdhët në studion e Paraditës. Dhe njëtën kohë duhet të informoj gjithë shikuesit se sot zotri Emin Gaxhën e kam tëftuar si kryetari këshillit të artistëve shqiptar Shkupi. Mirëser dhe zotri për diskutuar për ansamblin, për artin, për kulturën dhe për vallët tona. Mirëse ju gjeta, përshëndetje edhe uroj televizionin Shenja së pari herë jom edhe suksesën punë dhe në shikushmëri. Atëherë shikoni do të thotë një person pak i profesionalizuar në arkitekturë, në art, në televizion dhe shikoni si e shikon me vëmendje studion, ëh, ndonjë. Ai shikoni edhe ata në pozitive, ju pëlqejnë, faleminderit. Do të thotë prekur ka hyrë në studio, në momentin harroj bisedën për çfarë do vlasim, gjithkohës koncentrohet, shikon me shumë vëmendje xhenci. Deformacion profesional, se edhe ne kemi studio në shtëpi, Brick Studio. Ëh, aty kur edhe të shohë. I bën atë dalim. Ka ngrofsi. Dakor. Ne shpresojmë të kalojmë bukur brenda minutazhit ton për diskutuar për diçka të bukur, për një risi që, si themi, është diskutuar shumë vite më herët për këtë ansamblin. Ka ngelur ashtu erdhën situata, do të thotë, ngeli aty ku ishte dhe tani keni marrë atë iniciativën e fortë për të vënë, për të ngritur këtë ansambël, për t'ia vënë themelet e para dhe për gjithashtu edhe për të krijuar, si themi, atë këshillin. Për të punësuar njerëzit e mirë fillt, për të vazhduar tutje, jo të filloj, si shumica e gjërave këtu që fatkesisht fillojnë, edhe aty ngelin ma. Por tani, zotri, nuk di si t'ja nisim. Më shpjegon edhe për gjithë shikuesit e Paraditës, jemi në një transmitim të drejt për drejt. Çfarë ngërthen në vete ansambli do të thotë shtetëror nacional shqiptar? Adin, thëmë kështot, ka lindë një thmi. Edhe që tashtë i duhet të arritim, edhe të stabilizojmë, të edukojmë, të shkollojmë, edhe të qesim si një person jashtëzakonisht i fuqishëm. Cilin asbardhë dhe ftyrën edhe familjes edhe kombit. Qashtu të është edhe ansambli që jo formuam. Iniciativa ka qenë shumë a heret, që është 2001 në formu, për fati e deshte, dyshtun punët, rrethanat e luftës e të gjithë sene, për mirë është edhe pse enës më 18 vjetëve prap po aktivizohet edhe opru një qëndrim për të formohet kjo, që është shumë për përshëndetje. Pa ma parasish, shumë njeri i partijës, për duhet t'ja urojmë edhe partijës që e ka aprovu këtë punë për të arrim qëllimin e profesionalizmit. Normal, problemin më të malë e kom, edhe pse së pari herë jom qu me qu zonin, mas jom tërhjek shumë për amaterizmit, për kur është pytje profesionalizmi, se kom dash lokalizmin. Kom dash puna në zhvillohet pak ma gjënë, tim ledhim krejt artistat. Qa problemi keni këtu këtë pjesën e lokalizmit e përmëndës? U demoralizova, pak me thonë drejt, kure pash që pa e konsultu kërkonin, pa e bisedu kërkonin, pa e përmenjeru pru një vendim tjetë në Tetov. Edhe normal ju qumë atere të gjitha ansamblit, edhe kore gjunat gabim, edhe e prunën në Shkup. Shkupi ka shumë do me thanë, edhe këta duhet të kuptojmë të gjithë. Shkupi, shqip, une i mrami e ko marrë vesh që Shkupi është se ma vonë një minë kuadru.
Unë në viteve të dhejta jam inkuadru, dhe të gjesëm kanë thonë, edhe historia më ka thonë, me ko jam zatet, me cilin shqiptar jam zatet, me cilin politikan jam zatet, kanë thonë krye qytet i Dardanis o Shkupi. Qyteti me më shumë domethënie kur është historia, për duri edhe me domethënie më të madhe se Vlora, për qytashti kur vjen vendimi për më pru një ansambl, sigurisht që duhet menohet për Shkupin, sepse që Shkupi ka shumë domethënie. E lidhë të me tradita, me cilin është edhe kjo profesionalizam. Fun-funit, Shota unë Prishtin, ansambli shtetënor Tiranës unë Tiran, edhe kjo ansambl duhet të jetë në Shkup. Dakor, dhe më thënë e theksoni më tej për edhe si krye qytet, ndoshta Shkupit i takon taket. Edhe pse unë besoj, se mos keq kuptohemi, për deri sa na shikojnë shumë shikues, mos keq kuptohemi se nuk japim ngjyra, do thot lokalizmi, nuk ka të bëj fare ajo e të tovës, e kërçovës, e gostivarit, por do thot ju mos tepër mi fokusoheni që Shkupi si krye qytet duhet ta mbaj këtë ansambël, do thot rrije në Shkup. Në Shkup tjetë atamojnë të gjithë shqiptarët ku do që jemi në Meqedoni. Qytetet është bukur. Mozaikul e Romani. Mozaikul e Romani edhe bisedat. Çdo njoni, sigurisht, vetëm mundet me t'i qelë shqit me ideja në vetë. Minimu, që qytashti mora vesh para disa ditve i zgjell edhe kryetari. Drejtori i ansamblit Fatos Lumani. Ja përgëzoj, ja urëj, edhe ishala ka mas pari shëndet edhe pat për të realizon atë projekt. Po sigurisht, Fatosit këti Lumanit i vinë ndim, që ne jemi pregatitëm për që ato edhe e bonëm iniciativen si Shkup t'japim shembull, dhe prom, kur s'pari herë umbledhëm gjithë shëshri, umbledhëm e prunëm vendimin që ta furnizojmë, t'i ndimojmë edhe t'a largojmë atë lokalizëm, t'i thirim të gjithë dhe bisedojmë, t'japim idej edhe qysh edhe kofsemunët edhe vetë drejtori në stop tjetë kontakt me neve, që t'i ndimojmë shka ma bukur t'a bjenë ansamblin në temelet mija. Dakord, këtë doja të pyesja unë, do të thotë që takimin e brëmshëm që e keni pasur, ka qënë kjo qëllimi edhe agenda e takimit që do të thotë për ndimë, për të sillë më të mirën dhe për dhënë së më shumë ideja për ansamblin e ri. Në ndërkohë, çfarë vendime tjera morët, u krijuan ndë një këshill, diçka tjetër ose? Adin, u kriju një këshill artistëve që mirën me këtë lamin, Shkupit pe 6 antarve ku kryetar më zgjellën mu. Edhe që ta sigurisht e kom obligimin për të angazhona edhe të nimoj. Aty si ishim prezent vetëm do ansambl që jënë momentalisht në turnej në Turqi. Që janë përna për turnej atë. Por kemi për kraje për të gjithve. Bisedova une edhe me Kërqovën, edhe me Gostivarin, edhe me Kumanovën, edhe me të gjithë. Për krajën e kemi, por edhe lypa për atymve, edhe për t'jemi në shembol, qështë duhet të funkcionajmë, si një, pa mërë parasisht që jemi shpërndan kamës në për qytete, që t'jemi shpërblin të njofën që se kemi ndërmen lokalizmi, për e kemi ndërmen cilësin të arim, është bukur edhe ata të kyqen, edhe t'i nimojmë shka ma shumë drejtorit edhe antarve ati ansamblit për punësimet, si dhe të njerëzit, se sigurisht i njofim, edhe që zhvillohet aj ansambl që të ketë suksese. Tani, përmëndët dhe thotë këta ansamblin e ri e shohë e kini marrë me uferim njëtën kohë dhe me dashuri. Projekti mund të na japësh ndo një shifër ose nëse jo shifër, a është fondacioni, si themi, fondi vjetor i knaqëm për këta ansambl që do vi së shpeti? Adin, qësh shpenzime, sa jo mune informun, jo ndyku në fërë 850.000 euro, që është shumë, adin, taksirati i drejtorit që shka mu bëllafaqu me këtë, me kaqë mjetë. Mendoni se shumar nuk është adekuate, ha? Nuk është adekuate, adin pse, pse mësë pari, asen, një 200-300.000 euro kanë mishku, pse pak mirën me ndërtime me këto sene, kanë mishku rrëth renovimit godinës edhe kushtet për
startuaj i ansambël, ku kam e punu? Ku është, ku do jetë më sakt godina e këti ansambël? Do tjetë të informuar shikuesit? Sala Partizan, të stadioni Qajiri, që aty do tjetë, ajo do të adaptot, është si godin, është e përshtashme për mu. Mendoni që është e qëlluar ajo ambient, si të maj lokacion? Edhe pse ma shumë ti kisha pas qef tjetë dikun ka qendra, për nejse, edhe këtu është mirë, ka vend për të mënd të adaptot edhe të realizot ajo. Godina është bukur e mirë e qilune, vetëm sa do të dalin mjetët tona për rogat, për instrumentet e për shumë senet, edhe për që ato shumë është kryesore edhe vetë drejturi i ansamblit, bitë të gjithë duhet jetë shumë menager i fort. Adin, edhe une ashtu të sho drejtorin. Une, edhe pse është kompozitori njoftën njeri me diplomë shëndosh, që ka tregu disa herë vetën me kontributet, me aktivitetet që i ka, për mbi të gjithë duhet ta të kalon vetën artistike, për edhe pak më shumë të kalon në të pjesën menaxhimit. Ku do t'i menaxhon senet, do t'i servon, do t'i artistëve që dhe të mirën aty shefit orkestrit, koreografit, edhe do t'i mundëson mjetet, edhe plus do t'i mundëson afirmimet edhe koncertet. Po, sa punësime për afërsisht priten në këtë ansambël? Lartë poshtë, a keni ndë një? Po, është dikun të edhe dheri 100 vetë. 100 persona. A mendoni që është më... Që plëcon kushti, të marë me të pas pak provoj për ansambleve që janë edhe në Macedoni, po edhe Kamos. Ku punu bolë në për ato ansamble, edhe e di që 80-100 vetë është një kush. Do thotë një staf i tiju, do thotë ju, me ndoni se një staf për 100 vetë është maksimum, do jetë adekuat, vetëm tjetë funksional, për të, si temi, për të menagjuar dhe për të ngritur këta ansamble. Po me punësimet më falë, po punësimet, si me ndoni t'i kryeni? Do jetë funksionale nëse punësimet në këta ansamble, pasi tani këtë vit do jetë fillimi, starti. Nëse bëhen me vendim? Më doke që i gabojnë, këpëse me njerë nisin me vendim. Normalë, apet aty vendosin vetë ata. Për une mendoj që nuk duhet përveç orkestri, ku mundët mu punësu, edhe mundët me vendim, për të kujdesen që në ato profesionaliste edhe pak matri. Për zgjellën, që me mujtë, a fatë ma të gjatë me që. Tona, aty personelit teknik, edhe ata mujnë, roba qepsi i ansamblit, edhe ajo mujnët. Së është problema ta. Por, të valtarët, sidomos, aty duhet shumë kujdes. Aty duhet kontrat vjetore. Edhe plus këtë kushte. Adin, valtari bitë gjithë duhet ta shofish që kur typën s'ken figure bukur, se është në finfunit artë, është vizualja, ajo që dhëmë, edhe me ta shofish a e ka atë yllë për mi kry që s'drit, kur ta qesish në s'ken. Por, tani më falë se shumë pyetje, dëshirë edhe të stjaroj për gjithë shikuesit e paraditës. Deri tani, për hirë të vërtetës, valtarët e valeve e këtyre ansambleve shqiptare në shumë, përgatitëm para prakish do të thotë në një moshë të re me balet, me trajnim, edhe pastaj të futen në këto valle tradicionale, apo ke pasion, ke dëshirë, hajde lirisht, bëjmë tre prova, edhe e bëjmë ansambl. Kështu të veprojnë, por une, për s'par jere e kom pas realizu shkollën e baletit. Edhe ka pas shumë sukses. Edhe valtarë shka dullëm asaj garniture, jënë valtarë që këllqishëm. Disa vazhdojnë, disa e lanë. Njoni pjatinve është një solistë, që i është i shkollës baletit asaj kohet tame, ose solistin njofëdhën në baletin e Macedonasë, Agini. Që këndasht edhe shumica mu registru me shku atje, edhe një 4-5 djemë edhe një 2-3 vajza. Por problemi ishte mëj malë mentaliteti, që përthëm unë e qipi
i shqiptarve që shmenojnë për balerinat e për baletin. Moskose Bosh. Na e shpjegoj pak, na e sqaroj sepse këto gjërat kur i them mentaliteti, tani na dëgjojnë të gjithë do thotë shikuesit, ke fjalën që keq kuptohet ky profesion? Po keq kuptohet, çka ti e ke? Do të prek gjinin femrore ti, ha? Jo vetëm gjinin femrore, edhe maskullore. Se atë balerinën maskullin, ata se shohin si person shumë normal. Por shofin me si qera, leje mëre këtë baletan, po leje ka balete këtë sene, adin të në alo, a existon ajo. A me valzu shqip, mos me ushtru baletin, beso që jo shumë shtirë me valzu. Unë e vetë si jemin, që dhe më konë valtor, pif minis, pif 7 vjetë mi, kur ja kom njës me valzu. Edhe po, kur s'par i herë, mur shota e Prishtinës, me qenë valtor profesionel vitin 77, në ansamblin shota në Prishtin, kur janë, se deri atëre kom lujtë Macedonisht, Shërbisht, Bosnjakisht, Kurqisht, Jugoslavia, në të ansamble. Kur erdha Shqip me lujtë, beso s'kishë sen më bukur. Edhe qështë zhvillojshë si valtar, edhe qështë janë isa mi ushtru valtar qërës, kur erdha si koreograf në Mindurak, unë e pa shumë defektat e une. Edhe unë e zgudzoj me valzu Shqipë. Por mui me prodhu, për me valzus mui, se kom adekvat gjatësin e komës me trupin. Dakor, transparenca më pëlqen. Edhe përqatu të rjeka, edhe prodhësha valtar, por me kujdes shumë, qysh e ka trupin edhe cili duhet fiziku, që kur ta lunë, shqiponjën për një me më dokë bukur. Por e shifësha që mungojnë shumë sene. Deri sa nuk shkova, 90-ën më thirën në Shqipëri, ku me qenë me ofertën e Preç Zogut, atërë minister në qeverinë e Ramiz Aliut. Në Shqipëri, ku t'jom të i famshmi Panajot Kanaçi, babaj i koreografisë shqiptare. Edhe murën atje për specializu një 6 muaj. Përfitove nga kjo? Aty e pash që kërrejt valtar që ka i pash, ishin balerina. Qa që bukur doke ajo kur valzëshin. Edhe sa me letësi e bëjshin atë punë. Sa elegancë kishtë ajo. Ajo shqipojnë, ta manu doke shqipojnë, se të na ljunjë edhe vetlat, edhe sytë, edhe gjeshka. Oshtë i vetëmi kompë që përni me ndalomin këtë Balkan. Ndash me gju, për ndash edhe me valzim. Nështë edhe për që atona kanë qa që noti. Se na jemi dhe vetëmit që ndryshi me njerë ndalomi. Se kur ta marrish, dash Sërbishën, dash Bosnjakishtën, dash Macedonishtën, dash Bugarishtën, cilin dush, mere, lujnë pi kukit të poshtë. Në me të gjithë senet lujnë. Edhe aty shumë o kryesore ta kesh bazën e baletit. Për që ato barabar që shpebon ansamblin, që shpeformon ansamblin, që mës t'i punësojsh me njerë, e t'jes ish defekt ma vonë, barabar bon edhe shkollën për balet. Edhe kjo procedurë është 7-8 vjetë, që dhe zgatë për mu bo një ansambël shëndosh. Më mirë ka dalje, ma sigurët, me kuadrat shkollun, që ta rinë qëlimin se kur që duhet. Se për ndryshi, qyshe kje dhe valtar, mi mbledhë për disa shëqnijave, kje dhe valtar, ja zakonisht mirë, për ju në pak. A fem në mo problemin matë malë e kom edhe si preokupime kom femnat. Ajo është problem, qështë do t'i apet do t'kvejnë atë ajo s'pëdu me kërkoni me ofendu për edhe vetë jom shqiptar për pak të mentalitetit du t'kvejnë që para me ndoti që kështë t'jemi sinqert, hajde a thuj që t'ashtë ti do një kojshqia kusherinjës tëre, ku e ki grun ka shku në turnej. Edhe para me ndo që shta bajnë gajlin. Edhe t'a prishin punën edhe familjar. Edhe plus t'a prishin edhe ty ansamblin direk a indirek. Se me vajzat gjithmon kanë qenë problem të na përmi formua ansamblet. Një kote une e moj men në Mindurok, rrishin edhe 22, 23, 24 vjetë, dheri sa su martëshin. Sot, me 15, 16 vjetë, kemi sinqertë, si ta zeta shnurin më ukry mua veti. Po ku mentan ti se që ndronë gjithë këj problem, që përmande e shohë shumë preokupim të kjo? Tradita. Për që atë une anisa shkollën e baletit.
Ti shkolla e baletit, shkolla e baletit, shkolla e baletit. Çfarë çfarë ndryshime bën shkolla e muzikës që u hap? Me çfarë vështërsie, me çfarë sakrifica e bënën kretat e majtën atë shkollë? Por çunë që tash i frutët sa zbukura janë, po dalin instrumentalist, po dalin. Edhe këto duhet të nisë edhe me baletin. Edhe në atë kohë, që unë kur u tërjeka, ja lasha manet, nisë janë vazhdoni me këta. Se më në materizëm, s'kisha shka me kalzu, vëtë mu isha mu damtu. Se tu e menu që profesionalizmin kom shka me kalzu, e po që po stagnon mo, edhe u tërjeka komplet. Ta që vazhdoni ju materizë, e keni energji. E jam e o argjit për amaterizëm. Po tani do të kaloj pak jashtë teme, do të thotë, ju personalisht e përmëndëm, do të thotë që nga arkitekti, menageri, koreografe përmëndët, e një marë, balerin. Cilit profesion ja keni pa hajrin mëse te për me të themi këshu në jetën tuaj? Adin, që e keni shijuar që vërtet me ndoni se keni qenë adekuat në atë drejti? A di shka thëmë une, e mire e jam e o konë që une kur që ju marë me punë që s'ma ka da shpirti. Unë gjithë të një jetën një marë me artë. Po pak edhe më shumë punë, që thashtë jëmë të e punu, dizajnimet e kafiqave, restoranave, krejtë ceneve, edhe ajo është artë, kreativitet është. Vetëm jëmë pak, te valja jëmë i njërësitun, a këtu jëmë edhe i njërësitun edhe i zhlynë. Se të punu me bojnja, me të lëfarë lepak, maltira, asisene, normal që je i zhlynë, përveç je i njërësitun. Por apet je kreativ. Edhe për të mbushët shpyrti me ato shka për shesh, shka për prodhën, edhe shka për bënë. Kur, edhe pse jom konë jo 12 vjetë shef, jom konë në pjesës komunale, këtu në Shkup, para me ndo, une, mi mjek punëtor, a ja kam pastru qytetin e se kam pastru, kur kun se shifësha vetën, rroga thjema mirë. Në atë komë, mujë me tonë 2500 marka e këshim rogën në të Jugoslavi, unë edhe është dërheqe. Dhe të parë që nuk e adekuat për atë përgjotë. Kur se punoj një punë që së më do shpyrë, edhe ashtu t'i kom su edhe thmit, edhe i kom kushtu shumë edhe atëmbe. Edhe shdo një unë, jo vetë, adin, ato shka bona për thmit e ujë, zoti ma këdhejnë thmit e mi. Dikush të t'ki punu pa pare, mërë gjë shka shpërblehet. Ky zot është i madh. Këtë shpërblem, nështë ajo me një, po kur do në momentin e duar, a i të shpërblem. Po e shikoj, unë do të thotë që gjithë të përpunën e ansamblit e keni marrë me uferit njëtë në kohë pak me puls të lartë, themi këshu, një pyetje si për fund, këshu, ku e shihni këta ansambl pas 10 viteve? Që akoma do të thotë nuk i kanë vënë ato themelet e veta. Adin, shumë o kryesore, njerëzit që lunë vend që lune, edhe njerëzit që kanë nerva. Po që pak pesimist, ha? Nuk mi e pak pesimist. Ju pesimist, po tutna shumë o shkryesore hapet para. Adin, kofse anis, mbar, shumë zoro mu drejtu. Edhe po tutna, se ka qëkojsh, që ta shtë i partit po ndikojnë, po ta bënë telefonin, po të kërtinot, aman pranoj e këta. Mërë njeri, kjo është punë arti. Mëse ngarkoni njeri, mëse ka të lashe për të realizon projektin, për të realizon ato për shka e keni thirë, edhe e keni vendosat, e vëndës e të timoni, ju punësoj e këto, punësoj e këto, punësoj e këto. Leni, këshili artistik, ne t'i zgjell njerëzit më të bukur, më të mirë, më kvalitet. Se vetëm ashtu, mësi pengoni, vetëm për kraheni, mësi që një telefon mi thonë, punëse, këto e këmë qikën e vlavit të, këmë funksionarit të, se vetëm e damëton, arti, i vetëm i senës që shifët. E shef edhe u kry mua beti, su një thush, mërë s'kisha qare, pa se më thaj, mini, bësë qësë, pa tjetër të punëse, ajo se dure në arti. E, që që këtu, ko se e loj njeri rahat me punu, ko se e loj njeri, Zëtëri Lumanin që përnime i rëhatë shumë tjetë, edhe ti merë njerëzit ma adekvat, rëdhë veti. Të profesionalizuar. Profesionalizuar, a i sigurisht ka një, pak do të balafaqot me do probleme sa jo është i klasikës, edhe për menja kur do zjetë e folklori, do të shaktujem pak ma të egrë, ma ndryshë është punat që tu, për ishëlla ka njerëzit rëdhë veti që e adaptojnë, edhe për më vjen mirë që mora vesh edhe djefar djetë,
që dy vetë shkupit ju në inkuadru në bordin e këti ansamblit, këshillin drejtus. Arben Arslanaj, që dhe për mu është dheqe që kanë zgjela aty, edhe Tafa i Meri, jënë njerëzit që i takojnë kësaj branshë. Tona Arbeni është klarinetist jashtëzakonisht i mirë, artist i njoftë në koronës, e lidhja e vetë me Shotët, me Prishtinën, me ansamblin shtetënor, adin kam i ndihmu drejtorit për ansamblin. Kam e qenë i lecim i madhë. Unë, zotri, për shkak të minutazhit, më duhet përfundoj këtu. Faleminderit që erdhe në paradit dhe këtë shprehje edhe shqetësimit njëtën kohë mundove edhe ato këshillat nga ana juaj profesionale me atë si themi karrierën tuaj që e keni pasur, dhe shpresojmë që vërtet nisë mbarë me këmë të mbarë këj ansambël dhe të nëzire breza adekuat dhe të profesionalizuar për parë atë bukrën, ato valet tona, atë folklorin, se tek e fundit kemi vërtet një folklor shumë pasur dhe të shtohen këto aktivitetet kulturare. Faleminderit që ishit në paradite. Faleminderit edhe ju. Atëherë, shikues të nderuar të televizionit Qenia, do të thotë si gjithmonë, bëjmë një shkuputje të shkurtër me pjesën e të ftuarve dhe rikthehemi me pjesën e fundit të emisionit për sot.